Ndalje në luftës në Ukrajine ka në kërkes urgenta. Me këtë qëllim, liderët afrikanë erdhen tek presidenti ruzë Vladimir Putin, të cilit i kërkuan dhe gjejë rrugën e paches, kur kuj fundit mirëpritin në shumë Petersburg pas uthimit që mësafirët e patë në Kiev. Pasojat, e konfliktit armatosur në Ukrajin, u thasë se po indjejnë edhe vandet e tyre. Të That... Dhe ne besojmë se kjo shkuat që të dyja apollet të negociojnë dhe të japin fund kësoj lufte, sepse kjo luft përshka këta një destabilitet dhe dëmë të matë në vendet të ndryshme në mbarë botën. Fajtor për këtë nuk undje një koqiri, Vladimir Putin, i cili fajsoj autoritetet Ukrajnëse për konfliktin e vazhdueshëm në Ukrajnë. Ishte regjimi i Kjevit që nisi këtë luft në 2014 dhe ne në përputhje me nenin 51 të kartës o këbës kishim të drejten të ndihmoni më duke ju referuar klauzolës për vetë mbrojtje. Ma dje lideri rusë për atyru munduat shfajsohet edhe për kinë në e fëmijeve Ukrajinas, për shka gjukata ndërkomtare a hagës i ka lëshuar urdhër arrestë. Absolutely legal. Fëmijët janë të shenjtë. Ne i morëm ata nga zona e konfliktit, duke u shpëtuar jetën dhe shëndetin. Kështu ndodhi. Askush nuk do t'i ndante fëmijët nga familjet. Po ashtu, kreu i Kremlinit prezentoi një dokument që ishte nënshkruar nga delegacioni i Kievit, duke theksuar ekzistencën e një marrëveshjeje që përshkruante garantitë e neutralitetit dhe sigurisë për Ukrainën a ju shprej i shgënjuer si që theksoj me refuzimin e palës ukrajnase për tu përfshirë. Kjo meq, si pasi Rusia ishte e gatë të shqyrtonte që të propozim, pasi hasi në kundërshtimin e anës ukrajnase, e cila si pasi undikua nga përëndimurët.